do dhe mi këtu në palatin e sportit me Alba Kukalarin. Është kandidate për eurodeputete. Alba, përshëndetje. Përshëndetje. Si e gjetën vetën në Suedi, kur keni ardhur? Arsyet pse u larguat nga vendlindja juaj? Unë kam ardhur në Suedi në 1992, edhe erdhëm nga Tirana në Stockholm, ku kam qenë vogël, sepse baba im u bë ambasador i Shqipërisë në Suedi dhe në vendet nordike dhe baltike, prandaj erdhëm këtu. Ka qenë një arsye e fortë dhe me sa shikohet, ke ndjekur rrugën e babait tuaj këtu? Unë kam ndjekur rrugën se unë kam shumë shpresë edhe për bashkimin evropian edhe për vlerat që e lirimit që përfaqëson bashkimin evropian edhe ajo ka qenë një synim për mua që kam qenë vogël. Si angazhuar në politikë, mund ta emërojmë kështu statusin tuaj momental, çfarë studimesh keni zhvilluar gjatë shkollimit tuaj, këtu në Suedi apo jashtë? Kam studiuar këtu në Suedi, në Stockholm, në Universitetin e Stockholmit, dhe u angazhova në politikën, në partinë moderate në Suedi, ku kam qenë 16 vjeç. Edhe kam studiuar shkenca politike dhe politike evropian. Nga forumet rinore tek një vend në Parlamentin Evropian, si është kjo arritje? Ka ndodhur e gjitha rastësia apo ka qenë dikush që ju ka ndihmuar dhe ju ka mbështetur në këtë rrugëtim? Unë kam qenë angazhuar politikisht më shumë se 15 vjet dhe kam luftuar shumë për këtë arritjen që kam sot. Edhe gjithmonë kam pas angazhimin shumë të lartë për vlerat e bashkimit evropian, si ta zhvillojmë bashkimin evropian, edhe atë synim kam pas gjithmonë. Pyetja që unë do t'ju bëja ishte pikërisht kjo përgjigje që ju dha, çfarë dëshironi të bëheshit, ose më saktë dëshira ose ëndra e çdo fëmie kur kishit qenë, por me sa duket kjo ka qenë ëndra juaj e vogël. Po, sepse kur njeriu vjen, kur është lindur në një diktaturë, edhe pasaj merë shansi që të banohet dhe që të rritet në një shtet tjetër që është i lirë, edhe është një pjesë e bashkimit evropian, unë ndjeta që kur isha e vogël që kam një përgjegjësi që të luftoj për ata njerëzit që nuk janë të lirë, edhe prandaj u angazhova politikisht. Gjithmonë ka qenë ëndra edhe synimi im që të punoj me politikë, që të ndihmoj njerëz të tjerë, dhe në Suedi, dhe në Evropë, edhe në Ballkan, që të vinë më afër bashkimit evropian edhe që ti kenë ato mundësitë edhe kushtet që bashkimi evropian jep. Të ndalemi pak tek puna juaj, tek politika. Ndoshta është pak e vështirë për jua, por do kisha dëshirë të më jepni një shembull. Ndoshta ose një detyrë ose situatë vështirë që ju keni hasur gjatë gjithë viteve tuaja në këtë punë, në këtë status politik. Jeta dhe politika gjithmonë është e vështirë. Gjithmonë është një luftë. Nuk kam në një konkretisht që mund të tregoj, po njeri u gjithmonë duhet luftoj për ato ëndrat edhe ato gjërat që ka qef edhe që do t'i bëj. Ashtë i vështir evidentimi i karakterit të ndë i të gjitha prurjeve që ti do të sjellësh, si në forumet e tua që ke bërë dhe në të gjitha fushatat e tua. A i ke të vështir që tu tregosh suedezve që një shqiptare mund të dalë mbarë dhe këtu në Suedi? Besoj që gjithmonë është vështirë kur je e re, kur je grua, edhe sidomos kur je nga një shtet tjetër, si shqiptare që jam, po unë gjithmonë kam luftuar më shumë edhe më fort se shumë personat të tjerë që ta rritëm atje ku jam sot. Më trego për planet e tua në lidhje me këtë rrugë që po vazhdonë. Plani im për bashkimin evropian është që unë dua ta bëj bashkimin evropian më shumë demokratike, që vlerat e demokratisë, vlerat e të drejtat e njeriut që respektohen në gjithë Evropën, sepse sot shohim që ka shtetet në bashkimin evropian që nuk i respektojnë vlerat e njeriut.
edhe unë nuk dua që t'i japim fonde evropiane për shtetet brenda në Bashkimin Evropian që nuk i respektojnë të drejtat e njeriut, sepse kjo është edhe një sinjal I rëndësishëm për shembull Shqipërinë ose Kosovën që duan të bëhen anëtar në Bashkimin Evropian, kur ata shohin që shtetet brenda në Bashkimin Evropian nuk I respektojnë rregullat që Bashkimi Evropian ka, ata thonë pas se pse do t'i respektojmë neve rregullat kur ata brenda në Bashkimin Evropian nuk I respektojmë. Që rregullat duhen respektohen. Sa besoni se do ta fitoni? Dhe bashkëdhetarët tuaj ju kanë qëndruar pranë, ndoshta në fushata kanë qenë prezente aty për të pronëritur emrin tuaj. Po un kam pas shumë mbështetje nga rinia e partisë time edhe nga partia e Stokholmit e moderatëve edhe nga shumë vende të tjera në rreth Suedisë edhe jam shumë gëzuar për atë mbështetjen sepse un kam punuar shumë kohë me këto çështje edhe janë shumë ke partia ime që besojnë që un jam përfaqësuesja më e mira për partinë tonë në Bashkimin Evropian dhe kam edhe më shumë eksperiencë me këto çështje. Edhe tash duket besoj që do të fitoj, duket mirë në opinionin, por zgjedhjet janë dhe zgjedhjet edhe un shpresoj që shumë suedezë dhe shqiptar këtu në Suedi që do ta marrin dhe rastin që të votojnë edhe po të futem unë në Parlamentin Evropian do jem shqiptarja më e parë që do jetë në Parlamentin Evropian edhe ajo do ishte një gjë shumë mirë për edhe për shqiptarët në Evropë. Do të ndalesha pak te pjesa e numrit që ju zotëroni. Ndoshta do doni ta thoshi për të gjithë popullin suedez ose nga të gjithë ata që ju prisni ta votoni. Ndoshta mund të jetë një thirrje e mirë për të gjithë bashkëdhetarët tuaj. Unë shpresoj që gjithë shqiptarët këtu në Suedi të votojnë në këtë zgjedhje edhe të votojnë për mua, numër 4 në listën e moderatëve në këtë zgjedhje edhe po duan një person që lufton për demokracinë, që lufton për vlerat evropiane edhe që do luftoj për zgjerimin e Bashkimit Evropian edhe për Ballkan, atëherë mund të votoni për mua. Mendimi juaj për radio televizionin Alpse për televizionin e vetëm shqiptar për vendet skandinave? Jam shumë e gëzuar që është kjo iniciativë, se është I domosdoshmën për neve shqiptare që banojmë në vendet nordike, edhe ju jeni një dritare për neve shqiptarët që banojmë në këto shtetet, edhe jam e gëzuar që është kjo iniciativë dhe ju uroj suksese. Dhe ne jemi të gëzuar që kemi një përfaqësuese shqiptare në vendin këtu në Suedi. Nuk më mbetet gjë tjetër veç se të uroj suksese dhe pse jo të votojnë të gjithë shqiptarët numrin 4. Faleminderit.